dhe thot Noli. Lek duka gjinë u shërua, thot pas disa ditësh, dhe atëhere Skënderbeu i thiri që të dy dhe me zi pajtoj. Si kundër do të shojë më vonë, thot Noli. Pajtimi nga ana e Lek duka gjinit ishte vetëm për sy e faqe, se bëri si bëri dhe e mori gjakun me të pabes. Kjo dasmë dhe kjo është shumë e rëndësishme, duhet mbajtur në mend, se për kësaj rroth në gjermë një pik lufta me Venetin, disfata e Beratit dhe tradhtia e Mojsiut, tri ngjarje që mund të përmbysin Skënderbeun. Pra, edhe si roman të them, edhe si tekst, më kupton, ky është i magjishëm. Do më thënë, edhe si histori, sepse qëta ka më shumë Iliada, Helena e Trojës, e sa kjo? Po, Noli është i famshëm në penën e ti, sigurisht është i ëmbël, i këndshëm shumë, dhe i sjellë skena si që janë. Po, sa bukur e ka trinku? Kjo na jep një vlerë shumë të madhe dhe na jep një realitet për Skënderbeu. Skënderbeu, si me thënë, Gjergj Kastrioti në atë periudhë në Mesjet, kur konflikti më i madh ishte midis fisnikërisë dhe krishterimit, si me thënë midis patrizve dhe plebejve, Skënderbeu ka një merit shumë të madhe që e zgjidhi atë konflikt, po duke qëndruar për mendimin e studiusëve të tij, nuk mund të them për mendimin tim, duke qëndruar në anën e fisnikërisë. Po. Skënderbeu ishte fisnik. Dhe nuk krijoi asnjë pikë konflikti me krishterimin. Madje dim një gjë që të paktën nga çfarë është thënë se Gjon Kastrioti kur shkoi në Ibiri, kur shkoi në Napoli, ishte i larë, ishte i veshur në flori. Absolutisht. Nuk mund të flasim për Skënderbeun për një kaçak si shton, se vës duhet i kthejmë. Flasim për një fisnik të madh të Evropës. Absolutisht, për një njeri që... Dhe me gjitha të nuk kryoj asnjë lloj hendeku, se më falni që përshpërë. Jo të lutëm. Hendek nuk kryoj pak nësi në pjesën e krishterimit, që do të thotë se e kishte zgjidhur atë konflikt me sjellin e tij, me kontributet e tij, dhe me diplomacinë e tij. Tre kolona kishte Skënderbeu të mëdha në politikë, në qëndrimin e tij. Kishte kolonën ushtarake, kolonën diplomatike dhe kolonën ekonomike. Do të thotë me këto tre kolona ka ardhur në gjithë historinë e tij, duke pasur parasysh ndryshimet që ndodhin dhe tek ne, se shpeshherë njerëzit e marrin sikur ndodhi sot. Jo, absolutisht. Nuk ndodhi sot, ajo ka ndodhur në kohën kur mesjeta e hershme kaloi në mesjetën e lartë, në mesjetën e kohës, dhe Skënderbeu zgjidhi mrekullisht mirë raportet me fqinjët. Absolutisht. Diti të orientohet në arbërin veneciane. Absolutisht. Kuptoj çfarë po ndodh. Kuptoj se ishte shkëputur nga dinastia serbe, në fundin e ishim një pjesë të gjatë, ko ishin në dinastin serbe. Po. Kishin rënë dy perandorit e mëdha, Roma dhe perandoria tjetër. Do me thënë, Skënderbeu është pjesë, ose si me thënë, është kulmor... Kishe rënë edhe Bizanti. Bizanti. Bizanti, Konstantinopolja. Skënderbeu është kulmor në raportet midis... Pra është një personazh që në raportet midis fisnikërisë dhe krishterimit. Që në bën vetëm derë. I dashur frok,